Si që kemi neve i lesi i paguajun, mosti, mu se fut dorën xhep, thash ti themi herë se po ta bëj çikë. Po thot ky që lesi i kam unë se Azilando e sapi. E thash um lesi i paguajun, thash mos e shoh. E mirë tha, jam dha faturën mu. Gjaku fërnet në atë moment, nuk mendoj gjë tjetër vetëm si mund t'ja ha fytin unë ti. E thosha me vete mos e hong të atë pizën, helëm, ju boft kancer.